boksi dhe kickboksi profesionist të premten në mbrëmje do t'je në ekranin e radio televizionit shqiptar. Ndërsa në Durrës do të zhvillohet aktiviteti që është iniciuar nga Titans Fight Club. Janë tre ndeshje boksi profesionist dhe tre ndeshje kickboksi profesionist. Mexhit Hyseni dhe Ardit Boriçi, kjo në ndretimin e trajnerit Anton Kikri, janë në përgatitje fundit për këtë aktivitet. Ka shumë emocione, normal si çdo ndeshje. Do jetë ndeshje e fortë. Shpresoj të dalim fitimtar. Shpresoj që jam formën tim më të mirë, do jam më të mirën. 200% jam fitues. Shansi nuk ka le kundërshtarit. Janë të boksierë që ne kemi shqetsuar. Siç kemi edhe boksierin e mirë Ardit Boriçin, që vjen nga Franca bokson këtu. Është mbyllje e mbrëmjes që dihet ai. Besoj se kemi ndeshje shumë të forta dhe po përgatitemi shumë për këtë mbrëmje. Aktiviteti që do të ketë pjesëmarrjen e sportistëve turk dhe italian nis në orën 19:00 për përfunduar në orët e vona të mbrëmjes së premtes.